Do të ndalemi dhe flasim për shëndetin mendor dhe do të ndjekim një intervistë në fakt të përgatitur nga kolegja Joana Ndoci bashkë me psikologën Ardiola Bodinaku dhe të cilat kanë folur për rëndësinë e konsultës me një psikolog si dhe stereotipet, pra paradgjykimet për ata që shkojnë te psikologu pasi historia vetë në fakt, vetëm vitet e fundit ka patur një ndërgjegjësim për sa i përket qytetarëve shqiptar që në momentin që kanë probleme me shëndetin mendor duhet të paraqiten te një psikolog si dhe të marrin medikamente mjekimet e nevojshme, konsultat e nevojshme, pasi disa vite më parë, të gjitha ata të cilët i referoheshin dhe i drejtoheshin një psikologu, paraqyqoheshin dhe pikërisht për këto stereotipe është diskutuar në bashkëbisedimin midis vajzave. Për fat të mirë, Syrian, kemi patur një periudhë më shumë se sa 5 vjeçare pozitive për sa i përket bashkëpunimit që kanë bërë institucionet e shëndetit mendor në Shqipëri, së bashku me psikologët të cilët kanë dhënë një konsultë her pashershme edhe falas, është e vërteta përmes rrjeteve sociale, por dhe media si pushteti i katërt për të ofruar informacion apo për të trajtuar disa tematika të cilat shkojnë vetëm për interes të publikut. Dhe sot, për fat të mirë, kemi familje që ndërmarrin hapa që deri më dje nuk do t'i merrin as pak. Që do thotë në rast se shohin që kanë mes tyre një djalë apo një vajzë që vuan nga probleme të shëndetit mendor, ti përmendë medikamente, po flasim për fazën e fundit të shëndetit mendor medikamentet, zgjedhin të dërgojnë fëmijën e tyre te psikologu. Pra janë ata të parët që japin këtë këshill dhe kjo e bën situatën edhe më të lehtë për t'i paraprirë çdo agravimi të problematikave që lidhen me shrregullimin e shëndetit mendor. Një periudhë do thoja unë të doja të vazhdonte, të largoheshin dhe të zhvisheshim nga stereotipet për të kuptuar që shëndeti mendor është po aq i rëndësishëm sa shëndeti fizik. Është e vërtetë dhe duhet gjithmonë promovuar dhe i dhënë rëndësia duhur pasi në fakt në fund të ditës sëmundjet e shekullit i përkojnë përkasin ndjes sëmundjeve të shëndetit mendor. Kështu që një kujdes i domosdoshëm, një kujdes i nevojshëm dhe asnjëherë për të neglizhuar. Dhe puna e mirë vijon edhe sot me intervistën e Joana Ndocit dhe psikologes Bodinaku. Ndjekim së bashku. Përshëndetje të dashur teleshikues, do të flasim për rëndësinë e konsultave me një psikolog dhe pikërisht për të na folur më shumë rreth kësaj teme, kemi të ftuar psikologen këshilluese Ardiola Bodinaku. Përshëndetje Ardiola dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Përshëndetje dhe mirësevjet. Mirësevjet gjetëm. Sa e rëndësishme është konsulta me një psikolog? Shëndeti jonë mendor duhet të marrë një prioritet shumë të madh në gjithë kategoritë e moshave, grupeve sociale, grupeve nga cilat individët, fëmijët, të rinjt, familjet, që do të thotë, në momentin që secili nga ne ndjen që një situatë të caktuar, në një periudhë kohe të caktuar, kupton që ka një gjë që nuk po funksionon me mua, unë nuk jam i aftë të menaxhoj dot një situatë, një problem, një shqetësim, unë nuk jam i aftë të përballem me një numër të caktuar individësh në punë apo në marrëdhënie të ndryshme, dhe kuptoj që mund të kem probleme me gjumin, probleme me mënyrën se si unë administroj dhe menaxhoj mërzitjen time, ankthin tim, problemet e caktuara. Do të thotë që ka një gjë që në këtë moment ne duhet të ngrejmë një lloj alarmi brenda vetes tonë që a ka ndonjë arsye pse unë nuk po ndjehem mirë. Dhe ndoshta këtu mund të realizojmë një konsult me një specialist të shëndetit mendor për të kuptuar që si është situata jonë emocionale. Dhe çfarë mund të bëj unë më tej për të kuptuar që unë kam nevojë të marr në dorë situatën time dhe të jem unë ai që menaxhoj ngjarjet, menaxhoj vendimet e mia dhe jo emocionet e mia negative më orientojnë mua drejt zgjedhjeve që ndonjëherë nuk janë të shëndetshme. Kemi dëgjuar shpesh herë nga të rinjt, por jo vetëm, që të shkosh të konsultohesh me një psikolog, do të thotë që je çmendur. A është vërtet kjo gjë dhe çfarë e shkakton? Përgjithsisht, duke qenë se jemi një popull që unë do ta konsideroja pak kokfort në formën e të menduar, që do thotë të gjithë ne në momente të caktuar nëse kemi një konflikt, një debat apo një diskutim dhe mund të dalim në përfundim që për shkak të unë kam gabuar, ne jemi një popull që me kulturë kemi të vështirë të kërkojmë falje. Që do të thotë në momentin që unë nuk kërkoj, nuk guxoj dot dhe nuk them dhe nuk e pranoj që unë kam bërë diçka dhe nuk kërkoj falje, më ndodh pastaj që unë të kem vështirësit e mia në të pranuar të gjës. Dhe kjo është një nga arsyet që ne nuk pranojmë dhe nuk dëshirojmë dhe nuk promovojmë veten tonë, apo nuk e motivojmë veten tonë të shkojmë tek psikologu, sepse nuk pranojmë dot që nuk jemi mirë, që po gabojmë, që nuk po bëjmë vendime të duhura, apo që në disa marrëdhënie jemi ata që fillojmë edhe
nuk menaxhojmë siç duhet marrëdhëniet me të tjerët. Kështu që kjo është një nga arsyet që ne kemi dështirë të kërkojmë ndihmë tek tjetri, sepse në momentin në një marrëdhënie me psikologun, në takimet e seancat e këshillimit që klienti do bëj, do duhet të pranoj disa të vërteta. Dhe këto të vërteta në njëherë do t'i dhëmbin. Dhe shpikërisht ajo që ne kemi dështirë të pranojmë disa gjëra tek vetja që po. Në këtë moment, ngrejduar dhe dorëzohem dhe them, nuk mundem më të funksionoj dot në këtë mënyrë siç unë po funksionoj, nuk e mbaj dot këtë marrëdhënie në këtë mënyrë siç po e mbaj dhe kam nevojë të kërkoj një mendim, një këshill që do më ndihmoj mua të orientohem më drejt tek një vendimi edhe më të mirë që do më bëjë mbi gjitha mua mirë, pastaj edhe marrëdhënien në cilën unë mund të jam në çdo lloj profili kjo. Cilat janë disa nga pasojat që ne mund të kemi në rastet kur ne nuk marrim shërbimin psikologji kur ne kemi të nevojshëm? Kemi parasysh një gjë, jo një seance, një trajtimi apo një procesi të plot terapeutik apo këshillimi. Çfarë do ndodh? Do ndodh ajo që në momentet të caktuara individi nuk do zbuloj dot dhe nuk do përdorë dot tek vetja gjithë insight-in e vet, nuk do marrë dot në dorë fatin ta quajmë kështu të problemeve dhe të zgjidhjes së vet, nuk do ketë një jetë të qetë emocionale dhe mendore, nuk do jetë do t'i aftë të mbarojë të gjitha detyrat e tij në punë në mënyrën më të mirë të mundshme. Nëse referohemi të rinjve, studentëve, nuk do jenë do të aftë të studiojnë, të mbajnë marrëdhëniet me shokët, me mësuesit, pra çdo lloj marrëdhënie nuk do funksionojë në formën e vet siç duhet. Çdo lloj vendimi që ne do të duam të marrim nuk do të na rezultojë suksesshëm. Ose, dhe nëse, sepse mund të ndodhë që asgjë nuk ndodhë nëse ne marrim një vendim jo të duhur, por mënyra se si ne pastaj do ta përjetojmë një gjë e cila nuk na ka bërë të ndihemi mirë, dhe kjo është një arsye tjetër pse ne na bën të ndihemi jo mirë. Përveç pasojave psikologjike, a kemi raste ku personi shfaqet edhe pasoja fizike ku fillon që të lëndoj veten e tij ndoshta? Pa tjetër që ka, sepse ka plot raste të cilat klientët e lën veten pas dore, nuk konsultohen me psikologun, me specialistët, dhe ajo që ndodh është që situata të agravohet në raste të atë deri në atë pikë sa individit të mos menaxhoj dot problemet e veta, emocionet e veta, dhe kjo pastaj mund të kaloj në gjendje edhe më të rënduar psikologjike mendore, ku janë këto që edhe ju përmendët. Dhe pastaj vim shmëria dihet që duhet të marrë një trajtim më të specializuar, konsulta me psikiatër dhe pastaj ndjekje paralele terapi dhe mjekime. Nëse mund të bëjmë një krahasim, a kemi një grup moshë të caktuar të cilat vinë të kërkojnë ndihmë në një psikologu? Që të sqarojmë dhe diçka, mund të ketë individ që nuk kanë nevojë asnjëherë në jetën e tyre të bëjnë konsulta me psikologun. Mos dalim dhe të themi të bësh konsulta me psikologun është një domosdoshmëri absolute. Këtë nuk mund ta themi. Konsulta me psikologun duhet bëjnë të gjithë ato individ që ndjenë që diçka nuk po i funksionon siç duhet dhe nuk janë të aftë ta menaxhojnë siç duhet një situatë apo një ngjarje të re në jetën e tyre. Që do të thotë, këto individ që nuk kanë asnjëherë nevojë të tillë sepse jeta, ngjarjet, situatat, mënyra se si janë rritur, i kanë bërë ata të aftë të menaxhojnë këto situata, do të thotë që ka individ nuk ka nevojë. Se kur fillon mosha, për ata individ të cilët kanë nevojë, nuk mund të themi që ka një moshë të caktuar, sepse ngjarjet të caktuara ne nuk e dim se kur do të na ndodhen. Situata, jeta, marrëdhënie të ndryshme, familjare, mund të bëjë që një çift të divorcojë dhe fëmia mund të ketë nevojë për asistencë psikologjike në moshën 5 vjeçë, apo ndoshta edhe më vonë. Dikuj tjetër mund të bjerë situata apo ngjarja që të ketë një nevojë për asistencë psikologjike në moshën 40 vjeç. Kjo që nuk ka një moshë të caktuar, por mund të themi që sot institucionet arsimore që nga çerdhja, kopshtet edhe shkollat janë të pajisur me profesionistë të shëndetit mendor, psikologë dhe punonjës social. Pra individi që sapo hyn në çerdhje është i njohur me një profil dhe me një profesionist të tij. Kështu që ai e di se çfarë vlerë dhe çfarë bën psikologu dhe çfarë roli ka psikologu në jetën tonë. Kështu që po themi moshën e një fëmie 3 vjeç, një fëmie 2 vjeç, 3 vjeç që shkon në çelë, që këtu e ka kontaktin dhe vjen shmëria rrugës pastaj është e gjatë në varësi të nevojës që do ketë. Cilat janë ato situata më të shpeshta të cilat i shtyjnë personat që të kërkojnë ndihmën në një psikologu?
të jemi të sinqert, mbas pandemis, angsti, problemet me angstin janë rritur në mënyrë shumë të madhe. Problemet me depresionin, nivele situata ekonomike, financiare, individet ka nevoja të saktuara, të cilat nuk munden do t'i plëcojnë dhe kjo kryon parehati emocionale, do t'a quajon. Kështu që angsti, depresioni janë një nga faktorët kryesor të cilat mund të ndeshen më të shpeshtat në rastet të caktuara në ambientet. Në çfarë moshe këshillohet që të fillohen konsultat me një psikolog? Duke qenë që jemi në vitet pas demokracisë që referohet në vitet ku të rinë sot janë 30, moshat 25-35 vjeç, ku i përkasim të rritur nga prindër që i përkasin një forme tjetër kulturore, unë themi që kjo mosh është specifike dhe më e hasur dhe më e takuar në këto ambiente, sepse përballen me sfidat të caktuar nga mënyra se si i ka rritur familja dhe me shoqërinë, e cila sot ka marrë një hov shumë të madhë, rrjetet sociale kanë një impakt të jashtëzakonshëm, modeli të bërit si ty, po pa ditur se si e ti brenda vetes modeli të imituarit, këto dhe arsyet të tjera kanë bërë që sot të rinj të jenë më të predispozuar për të patur një lloj suporti dhe nevoje më të madhe nga specialist. Po përsa i përket gjinive, mund të bëjmë një krahasim të vogël për të kuptuar se cila gjini kërkon më shumë ndihmë ose më shpejt ndihmën në një psikologu? Unë personalisht do të identifikoja që meshkujt e kanë më të vështirë të kërkojnë ndihmë tek psikologët. Për të vetmen arsye që meshkujt nuk vuajnë, meshkujt nuk duhet të ndjehen keq emocionalisht, sepse meshkujt janë rritur që duhet të jenë gjithmonë të fortë dhe nuk mund të jenë të dobët, sepse të jesh i dobët është një problematikë e madhe në familjet tona. Kështu që duke u nisur nga gjitha këto forma se si ne jemi rritur dhe edukuar, gjendemi që meshkujt i kemi bërë në pamjen e jashtme do ta identifikoja më shumë që meshkujt nuk i ndodh asgjë sepse ti s'mund të vuash. Kështu që duke u rritur me këtë lloj forme të menduarit, meshkujt pavarësisht se mund të vuajnë së bën të shmierë zakonisht shumë, e kanë vështirë ta pranojnë që po vuaj dhe nuk jam mirë dhe më duhet të konsultohem me dikë. Ndërsa femra, duke qenë se konsiderohet si e dobët, por unë nuk jam fare dakord me këtë lloj forme të menduarit, nuk është problem se ajo është e dobët, është delikate dhe ka nevojë për një lloj suporti. Ndërkohë që do ta konsiderohet si shumë të ndryshme. Femrat mund të jenë edhe më të forta, edhe më të zonja, edhe më të afta për ta menaxhuar një situatë më delikate edhe më mirë se sa mund ta menaxhojë një mashkull. Kështu që ndjeshmëria mund të jetë edhe një lloj, absolutisht. Por duke qenë se shikohet më shumë tek meshkujt, unë do të thoja të kundërt. Por në formën e të vuajtur mund ta vuajë një lloj, një humbje të caktuar. Formën e një ngelurit pa punë, po marr një rast të përgjithshëm. Mund ta vuajë një lloj, por të pranuar tek tjetri, këtu pastaj fillon edhe ndryshon. Një femër ka më të lehtë ta pranoj, kurse një mashkull mund ta ketë pak më vështirë sepse është ajo ego e me cilët janë rritur meshkujt shqiptar. Po në përgjithësi për situatë të caktuara, çfarë këshillash ju jepni personave që vinë dhe kërkojnë një shërbim psikologjik për të trajtuar ose për të kaluar situata të ndryshme, vështirësitë e jetës? Dua të specifikoj dhe të sqaroj një gjë shumë të rëndësishme. Ne nuk japim këshilla. Në një proces psikologjik nuk jepet këshill. Në një proces psikologjik të mirë fillt, klienti ndihmohet të identifikojë qëllimin për cilin ai vjen në seancë dhe në të njëjtën kohë ndihmohet të zbulojë të gjithë energjinë që ka brenda tij dhe këtë energji të di ta përdorë në funksion të vetes së tij. Dhe për sa kohë që ne nuk japim këshilla, unë nuk mund të them do se çfarë këshillash ne japim, sepse ne në asnjë moment nuk japim dhe nuk duhet të jepen këshilla. Por klienti do ndihmohet të fuqizoj veten e tij brenda në gjithë potencialin që ai ka dhe karakterizon. Kur kemi persona të ndryshëm të cilët kanë nevojë për ndihmën e një psikologu, por njëkohësisht ato nuk dëshirojnë që ta marrin këtë ndihmë, si duhet të reagojmë? Çfarë këshillohet të bëhet në të tilla raste? Duke ndërgjegjësuar që gjithë kjo situatë
dhe duke i treguar atij që pse ti nuk po e shikon mjetë, po shikon që po vuan, po shikon që ka pa gjumësi, po shikon që nuk po përballon dot të shkuarit në punë, që është i mbyllur në vetvete, që nuk qesh, që nuk gëzon, vetëm duke i bërë të ditur këto lloj problematika që ai atë nuk po e bëjnë të ndihet mirë, mund të ne ti mbushim mendjen që ai duhet kërkoj ndihmë. Ndryshe, askush nuk duhet të detyrohet të shkojë tek psikologu. Rezultatet e një procesi të tillë do jenë të kënaqshme vetëm nëse individi pranon dhe të vi me dëshirë apo të shkoj me dëshirë tek specialiste. Po, në rastet e tjera, ku ka personat e cilët nuk është se kanë problematika të mëdha në jetë, por kanë dëshirë që të konsultohen me një psikolog rregullisht. Sa herë mund të zhvillojnë një seans të tillë? Këtë do ta mund ta quajmë si një mirëmbajtje të shëndetit mendor, që do të thotë siç ne shkojmë dhe mirëmbajmë veten tonë në të gjitha shërbimet të caktuara për të cilat kemi nevojë, dhe në rastin konkret mund të bëhen konsulta me psikologun, këtë do ta vendosi psikologu tek ai i cili do takoj që sa herë do jetë, mund të jetë një herë në 2 javë, mund të jetë një herë në 3 javë takimet mes tyre, por është shumë unike, është specifike sipas rastit dhe sipas marrëdhënies që vendose dhe vendos psikologu tek i cili ai do të takoj. Por mirëmbajtja është dhurata më e madhe që ne mund t'i bëjmë shëndetit tonë mendor. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit edhe për ju.